ndërsa do të vazhdojmë tutje. Unë në fillim të emisionit bashkë me Visarin tregova që do të kemi materialin e përgatitur nga Shkupi, flas për Grand Prix tetova për tetovarët, u mblodhën të gjithë aty dhe u shpërblyen ata që kanë kontribuar ndër vite për artin në përgjithësi e që janë puro tetovarë. Cilët janë ata, do të bevasuan ndoshta edhe me disa prej tyre. Shohim kronikën. Vetëm një muaj më parë, me ende kujtime të freskta, televizioni 21 në Maqedoni në krye me afërdita Saracini Kelmendi dhe në bashkëpunim me Avni Çailin, nisën manifestimin Grand Prix Shkupi për Shkupianët. E ky manifestim do të shëndrohet në një maraton, sepse me njerë pas Shkupit, radhën e kishte qyteti i Tetovës. Në të premten e fundit të janarit, sala gjigante e sheshit 21 në Shkup u mbush për plot për natën Grand Prix Tetova për tetovarët. Qëllimi kësaj mbrëmje ishte që të mbledhen artistët nga e gjithë Tetova dhe mënyrë solemne për ta të ndahen mirënjohje për kontributin e tyre ndaj kulturës dhe artit shqiptar. Spektakël nisi me korin e grave të Uta, të cilat prezentuan disa këngë dhe morën mirënjohje për kontributin e tyre nga këngëtari Mahmud Ferati, i cili përpos që këndoi këngën për Tetovën, po ashtu u dekorua me mirënjohje si një nga artistët më të mirë fillt shqiptar e në këtë rast me priardhje tetovare. Ndiva shumë i knoqër, sidomos njeriu kur këndon para lëndazve vetë, para në vendlindje në vetë, ndin vetë një zakonisht të knoqër, por në sjeme e madhë është që i takova shumë që shumë moti se kisha pa, edhe ishte një knatësi e veçantë edhe ajo, por mbi të gjitha ishte prezenca dhe stimulimi që e kanë shti këtë qmim për me marë, ishte krenari shumë e madhë. Kjo mbrëmje magjike me muzikë nga artistët e Tetovës u veçua dhe për mirënjohjet për ata të cilët nuk jetojnë më, për veteranët dhe ata të cilët vazhdojnë të japin frymë Tetovës përmes këngëve të tyre, disa prej të cilave u interpretuan nga Bajram Ali Idrizi, Revajete Fazliu, Jetmir Xhepi e shumë të tjerë. Për Big Mamën dhe Elita Ziberin si dy tetovare që e bëjnë këtë qytet të krenohen me to çdo ditë më shumë, ishte emocioni veçantë të performosh dhe nderohesh nga vendlindja. Është diçka një gëzim i veçantë për shkak se ju gjithë e dini se sa kam qenë, ndoshta ndonjëherë kam tinguluar edhe pak si shumë lokaliste, po Tetova është qytetin që e dashuroj. Tetova është qyteti ku kam lindë, jam rrit, edhe si thënë është Tetovar ti jesh, është pakës e kemi një far zditë ndoshta xhak na hecën diçka që ku të shkosh duhet ta tregosh atë jetë Tetovare. Unë e pak nga dialekti, pak nga koka, pak nga truni, jo mundu gjithmonë ta prezentoj qytetin tim në atë mënyrën si është mësë mirti, edhe prej qytetit tim të marrë një lojkë si mirënjohje është një kënaqësi e veçantë. Tetovës si nevojitet së këshu gjëra, sepse kemi shumë artist që duhet të vlerësohen dhe është një kënaqësi e madhe kur shohim kështu që desha që të them që Tetovën e du shumë edhe zder kom me kontribu për Tetovën time. Hajt me të majra kitve e në mpuq vëdu shumë kitve. Niko Qiria e kësa imbromje ishte Besarta Murtezani, e cila dytyrën si prezentuese e kishte marur me gogja siklet, ndonë se poja dilte shumir. Shume sikletshme, tash ju kuptoj
tash e kuptoj vërtet e rëndësinë e punës së juaj. Edhe për herë të parë kështu vibratot i kisha shumë natyrale në ske. Përgëzoj televizionin dhe organizatorët, se vërtet po të merrnin çmime të gjithë ato që kanë kontribuar për Tetovën, jo vetëm për Tetovën, flas për secilin qytet në veçanti. Sigurisht programi do ishte 5 orë, 6 orë, me ditë do të zgjatte. Të lutem më e kur përmendet Tetova, skesit mos mendosh për grupin Elita 5. Ata ishin qershia mbi tort. Më fal ishte kënga hit e grupit që përmbylli manifestimin, duke ju dhuruar edhe antarëve një emocion të veçantë gjatë interpretimit. Shumë i lumtur, pasi që jemi të dovar, pasi që karierë 30 vjeqare, zdo kund ku jemi paracitur me kënaci, e kemi thonë se jemi të dovar, dhe besoj se mire kemi prezentuar të dovar. Nuk e prisja në këtë formë, masi besar të fori qatë shumë të që mi më të nëjë dhe muve, se njifem personalisht edhe punim bashku, nuk e prisja këtë fjallët për mu, tjeshtë. Për nërishë është kënaci të që përblin bashkë vendasit. Dhe më thënë, njefton që kam patë support në gjatë gjithë krejtëmërisë time, dhe më thënë, është pytjen me dekada, edhe është knatësi shumë e veçantë, zdi, emocionoj djali im, ishte më renda, prezent, kur e pashë se pritë që atisë aty, që që është një ndjenjë që nuk përshruat, në të më të Tetova për Tetovarët ishte cikli i dytë i manifestimeve Grand Prix që televizioni 21 dhe Avni Çaili kishin përgatitur. Na mbetet të shohim cili qytet do të jetë befasia e radhës. Që nuk mundem të ndryshoj, të jetoj e të taroj.